Jo, përshëndetje shqipe, mirë se erdhët te një video e re për gaming, mirë se erdhët shqipe, mirë se erdhët që për gaming, mu kam mësu goja për gaming, se sot s'kemi me po për gaming. Mirë se erdhët shqipe te një video e re, ku këtu kena me shiku se sa jam unë i mençur apo sa pe njoh futbollin, se disa prej jush më keni bo, më keni thonë Taulant bëni edhe një video me quiz me futboll anej kënej, edhe ja kum plotësu dëshirën normal që unë ju dua shumë të gjithëve. Edhe shqipe sot kena me shku me këshyr edhe shqipe unë pju sfidoj edhe juve. Hini edhe ju edhe më kallzoni edhe ju se kesh tu e hongër qëtë mikrofon gati. Edhe më kallzoni edhe ju sa edhe pi ju, dhe me thonë nga ju pi nifni qëta. Okej? Shkojmë shqipe pra edhe ta këshyrmi qa po na thot. Dhe me thonë e qëtë vetëm pjesën e kokës. Okej, dhe me thonë pjesën e kokës e kokës, jo gokës. Pjesën e kokës edhe me këshyr kushon. Okej. Nuk pelon se kje kamera veç po shkon tu zmadhu. Edhe dhe me thonë, na vetëm pak, e këshyrmi tani e shtypin këtu për me na kallzu. Okej, kushon more kjo me këta flok? Po më dokët sikur se, vesha pak. Ah! Okej, mos shkaj ma shumë se s'bën, okej. Se s'bën ma shumë, okej. Menoj, s'po di a i ka flok të shkurta atë gata mër burr. Menoj shqipe më son një i Liverpoolit që ka lujt është njëni i madh. Van Dijk. Van Dijk i më duket që ky duhet më konë se dyqysh ajo pak si se shkon në fytyrë edhe dyqysh që tu pjashët që ta dredhat. Se e mojnë me kur ka lujt, dhe me thonë që e kom përcjell ndonjëherë që më ka rënë në sy, edhe që tu pjashët si flokut. Inshallah unë që ky. Ja, Van Dijki! Okej, Van Dijki shimon ky. Ta shuri, okej, Virgil Van Dijk, okej, emrin e plot. Next one, tjetra, okej. Po pse be, okej, ku shumë mërë kjo, a bën shqipe edhe pak mja bon, kështu me asi? Okej, mos shkaj ma shumë se gati vetllat janë t'ju po. Okej, shqipe, edhe unë pju them edhe juve, edhe unë juve pju sfidaj, që se edhe ju pi dini që tam komentoni krejt, a i keni gjithë gjitha soktat. Po më duket mërë si Messi, a me thonë mërë Messi, po mos po gabaj se me thonë Messi e hupi një pik. Kështu që, përgjigja me përfundimtar. Ajt Messi, se diqysh si Messi po duket be, nuk i di. Oh, shit! Okej, Lionel Andres Messi. Dhe me thonë këtu në Barcelon, ky tash ka shku vesh në Paris Saint-Germain. Pse o Messi na ke lon? Pse na ke lon në Barcelon? Ju kallzova me cilin ekip jam unë, me Barcelonën. Shkëna me tetën, okej. Oh, me këtë që që thënë kësaj, me i man flokët që i mojnë vojzat. Aha, okej, dhe me thënë këta që i mojnë flokët pe dit që i kanë flokët e gota, i ka pas Ramosi, edhe Van Dijki i ka pas, tani i ka pas njoni Pirlo, Ibrahimovici nuk ho. Oh, mundet më konë edhe Ibrahimovici, se edhe Ibrahimovici i ka pas flokët e gota, ama ai i ka pas kur koni i ri. Menoj është edhe një tjetër, Edison Cavani. Ai ka lujt për, edhe për PSG-n, ka lujt për Lac. O, shaj, mërë. Po, më duket, po mërë, o mërë ky. Po mërë ky, o më duket. Edison Cavani, yes! Okej, ta shimi tjetër. Ej, ej, tre i kum ditë shqipe, pas një gabim. Oh, shit, okej. Okej, okej, që ky pe qet bollin e pas ka bollin e pas si të Vegetës bollin, që si kështu. Edhe i pas ka flokët e gota. Ronaldo nuk, jo më dhe edhe Ronaldo njëri e ka pas si tufën kështu. Okej. Edhe Bale, Gareth Bale, edhe Bale e ka pas. Po, besoj që mos është Bale, se pjashët që tu si vetllat poshtë, pjashët që i ka si të Bale-it. O, mërë s'ko ka Bale më duket. Ha? Une, okej, besoj që besoj është përgjigja përfundimtare që kjo do të më kon Bale. Bale, Bale, Gareth Bale. O, është, po! E dita se ky e ka qet krye. Ta shimi tjetrën. Okej, që tu ma pas ka fut keq, ha? Okej, kush me dit më burr kush on ky? Mos është Gianluigi Buffon. Ah, Buffoni më duket. Buffoni, e dita. Ah, Buffon. Okej. Okej, që ky pas ka flokët e shkurta. Flokët e shkurta edhe si drella. Neymari nuk kon, Neymari ka mojt flokët ai. Neymari gjithmonë u ka qeth edhe i ka bo si me gel, si me Ja ka bo vija që të kuru qet, unë e zboj vija. Në fakt e kum bo një që tu, po tash i kum hek. Okej, nuk ka Neymari. Mos është ky be njoni që ka lujt Van Persie. Jo, ma ata janë. Okej, okej, mos shkaj ma shumë. Okej, mos shkaj ma shumë. O, kush o mëre ky? Edhe pak, edhe pak. Aaaa! Shumë ku më shkue. Jo, shumë ku shkue. Pe di ku shon. Pe di ku gjo, shumë ku më shkue. Shqipe me na fal, shumë ku më shkue. Shumë e kum prek, ja kum pas synt. Mirë po, është Firmino. për Liverpoolin ky ka lujt. Në fakt Luna lo, po Firmino. Pse pe shumë e shtypa, me më fola. Okej. Okej, besoj se që ton pe di ku shon. Okej, që ky do të më kon Eden Hazard, 100%. Që a thash. O, shqipe, pi di, pasha zotit s'kam gja me bon. Me më fol që pi di, ja. Okej, ku shon ky? Okej, uh, flok të shkurta. Okej, po që ton shqipe i kam dy, op, e, dy menime. Ose është Neymari, ose Dani Alves. Dani Alves, se edhe e, e ka që si frizure, që ka lujt për Barcelonën, për... Mirë po besoj mëse është Neymari, se pjasha ballin. Edhe 100% është Neymari që ky. Yes! Yes, boy! Oh, okej. Uh, okej. Me gërsheta. Shqipe, është që ky mu që po ma merr menja, me gërsheta ka mojt edhe Marcelo, gërsheta ka mojt Ronaldinho. Me po shqipe, unë e menoj se që ky lun për Wolverhampton, për Wolvesin. është ai Adame Traore. Besoj se qaj se e kum po njerë që i ka bo këta gërsheta, se normal ky që se ma frizurën e njerë qdar, normal ky ja i bon njerë kështu njerë shto mirë, po besoj se njerë kur ka lujt i ka pos qështu, edhe ky djali e pas ka marrë foton bashkë kur i ka pos ky qështu, edhe normal është easy, edhe besoj që është Adame Traore. Prit? Jo, mëre, prit më mos është ai Musa ai i Portugalisë? Jo, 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 prit, prit, prit. Vesh pak. Më son ky Rashford, jo Rashford is. Okej, okay, mesaj shqipe përgjigja me përfundimtare është Adama Traore. Jo, ku shoh më ky? Më son Sterlingi, më son Sterlingi i Cityt. Ku shoh më ky? Më son më Aubameyang. Oh, mi ka përzi. Adama Traore më që ki koka. Po qa koka u llu më ky kështu, kjo është shumë i musht. Shqipe kjo është musklator, është muskuloz, po nuk e di pse që tu shumë fytyra e ullë del, por që ton shqipe nuk mujta me njoft. Se unë këto e një, është mbrojt, se lun është shumë i fuqishëm, është i madh. Shqipe nuk e di që jem ti ditë që ta mo. A, jeni to e po se sa jam unë e, sa shikoj futboll, jeni to e po, shumë e pëlqej. Okej, ky tjetri kush është? Aha, okej. Shqipe ky që jeni to e po, ky është shqipe një legjend. Ajt, alo pa e po sa kush është, pja u tregoj unë. Ky është shqipe një legjend që u kon legjenda e futbollit në kohët e Majeshit që tash frikë e kalon futbollin. Jo frikë, po para disa diku në 2000 disatën, bën ky gellat vetin e ka lokale, ka parfuma, shumë kjo është shqipe David Beckham, legjenda. A është mër Davidi? No, fuck you! No! Gerard Piqué, what the fuck? Oh, ta pi Nitro X Ta pi Nitro X, një qënë X Pasha zotin ko menu se që tu që ke pjesa shqipe Nonën e, onën nonën e qmoj që ke pjesa që tu Po do këtë si kur është Beckhami, sa i ka mojt flogo që shtu gjithmonë Ku kusum ka shku menja i që on Piqué, Gerard Piqué, ky në Barcelona, halo për jep shpirtin e tij për Barcelonën. Shumë e do ky Barcelona, është një shumë një futboller i sinqert, atë jo si këta tjerë që shkojnë veç përpara. Okej, okay, shqipe, ky shqipe mundet më kon. Unë çap çap po menoj. Ky shqipe mundet më kon qaj persone që nuk e krahason veten me njerëzit. Luoni, Zlatoni, Dukati, Ibrahimovic. E dita se ky i ma tufa që shtu edhe është Në me është një kryefort edhe ky i s'kish A di sa herë u ka rrej me, me ata njerëz në fushë, okej okay. Okej, okay, ky tjetri ku shumë Hmm Po më duket shqipe edhe që ky si shumë i njohshëm, edhe ky shqipe është yll, edhe është uh, Gjerman, ka lujt me Ronaldo në Real Madrid, edhe ky shqipe besoj është Toni Kroos. Po, Toni Kroos. E njoh tash shqipe se që të frizurën edhe ky e, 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 e ka mojt si qështu, edhe flokët e bardha pjan, jo, edhe këtë, dhe me thonë Toni Kroos. Edhe ky shqipe kon shumë i fort mirë, po kohëve të fundit diçka s'është të përmend, nuk e di pse. Okay, oh, ku shumë more ky? Ku shumë more ky far vetlla trosh, a? Ok, vetllat e trosha dhe me që të krye që për një unë duhet më konë Diego Costa. Besoj se që ky. A është mëre? Fucking Suarez! Ikse po të hanë Suarez. Po nuk mujt të shqipe me njoh se i, i kanë ngrind vetllat, dhe me thonë kjo e pas ka marrë këtë fotën e Suarezit kur u kon duke vrapu ose duke e thirrë dikan. Pasha zotin, ish nuk ka shku mene që është Suarez, qyra dhomat njerë. Runi shqipe dur se ky na hanë. Okej, ku shon ky tjetri? Oh, çfarë flok. Koka dhe fotoja pak si mjegull. Nuk po muj me vrejt shumë. Mirë po se një të e po është pak si blond. Flok të gjata. E kam një fjallë, dhe me thonë një guess. Duhet më konë ose Fernando Torres, mirë po ai s'lun mo. Edhe pak vesh me këshirë. Edhe pak, edhe pak. Okej. Kush o more ky? Ky kam shansën me ditë se kush on që ky se s'po mu që to me ditë. Që tu shqipe pja bëj X, që tu shqipe nuk jem të ditë. Këshyrne edhe pak ju, në qëfse ju e dini, okej, unë s'jem të ditë, okej? E, e pranoj. Kush o more ky? Kush o more ky? Ja, që Martin Odegaard. Ah, tash ja ki kojt nona, po kum shkuat në Norvegji atje u burr. Okej, kush o more ky me këta? Aha, që ky shqipe duhet më kon Sergio Aguero, besoj. Ai ka pos flokun që shto, po. Që që ka bo sënda, po sa në kop keq, offside, kështu të këshyrë, pala ku kontë këshyrë në femën. Edhe ky shqipe në Barcelona, si ka ardhë pisi me njerë u ka lëndue. Ah, shqipe, kjo është shqipe... Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, kur ka thonë njërë ky Frank Müller, shqipe u konë të një intervista, konferenca ato që ka folë edhe ka thonë Robert Lewandowski edhe kërkush s'ka kish. Që kjo është shqipe, që kjo Robert Lewandowski për Bayernin lun në qatë venin ku jam unë në München lun kjo shqipe është shumë talent i madh. Mirë po nuk di pse s'po vjen te një ekip më i fortë, për shembull në PSG ose në Real. Nëse edhe Bayerni është një për njërë asnjë humbje. Jena tu afru shqipe ka fundi. Që ky shqipe mundet më konë Ramosi, edhe që shpesha pak se tripin me këta flokë të gjata. Vesh pa, a thash Ramosi. Sergio Ramos, shqipe ky s'di sa kartona, shqipe Sergio Ramos kish marrë më duket kartona mas shumë ditë kuq në botë. Dhe me thënë në historinë e futbollit. Ndokët, nuk e di, ju e dini ma mirë, mirë po ky shqipe ma shumë ma shumë po luj ky rap që pishkoj ke njerëzve me të keq se sa kështu. Jena tu afru shqipe ka fundi. Okej, që ky shqipe mundet më konë Sterling për Manchester City lun. Se sa e shqipe ky ka mojë flokë të shkurta plus gjithmonë ju ka bo bolle që tu me, me njerëz. Edhe është Sterling. Shumë më i shpejt, edhe ngon si kështu. Ama është shumë talento, shumë talent edhe i fortë. Okej, që ky shqipe edhe ky shqipe ka lujt për Bayernin që shpesh se është qel, se shqipe ose duhet më konë ose Schneider, ose që ka lujt për Interin, ose Arjen Robben. Që ky duhet më konë Arjen Robben. A thash. Edhe se pja një bollën, se ky u konë qel, çdo herë që shtu ka nejt. Kaq ke për që tam, kalzëni shqipe ju në koment sa për që ty në keni mujt ju me dit, komentoni gjithë, a i keni dit ju kitë sakt, a i keni dit kitë sakt, a mi po e po shqipe mu nuk i kum dit këtë. Unë ju falenderoj shumë që keni shqyr qëtë videon që dhe që të mos harroni me bo like, comment, edhe që është me mo subscribe, dhe videon në radhës kemi mu po shumë shpejt, miru pofshim edhe ju dua shumë gjithë. Miru pofshim.